Horoskopi ditor 17 janar 2023. Parashikimi yjeve. Dashi. Jeni më ambiciozë kur dhe shkuarja pasi mundësie të mirë ju mbush me emocion. Investimi për një kostum të bukur mund të jetë që ta vishë në intervista dhe mund duhet të ketë më shumë për kufizime në lidhje me zhvillimet tuaja, të cilat do të jenë fokusuar në botën tuaj profesionale. Keni për të patur shumë zhvillime. Demi. Regjistrimi në një universitet ka për t'ju çuar në një rrugë shumë të gëzueshme. Do të doni të zgjeroni një urit tuaj mbi instruktorët të respektuar. Edhe nëse keni luftuar me aktivitetet të caktuara akademike në të kaluarën, kjo nuk do të ndodhë tani. Për shkak se keni një mas të madhe fuqie, keni për të ndryshuar të kaluarën tuaj. Binjakët. Përpjekja për të krijuar një marrëdhënie intime duhet të jetë fokusi juaj. Ky është shansi për të krijuar një lidhje të thellë, që në fakt do duhet të veprojë si një mburoj e cila do të jetë mbrojtëse nga problemet e kësaj bote. Kur jemi dikë, besoni në mënyrë implicite dhe do keni diçka shumë të rëndësishme në karrierë, nëse jeni vetëm, qëndroni të hapur. Gaforrja. Marrja e një angazhimi serioz do të funksionojë në favorin tuaj, edhe pse jeni të kujdesshëm, duhet ta bëni këtë aleancë gjithsesi. Keni nevojë për dikë i cili në fakt ka suportin dhe mbrojtjen e duhur për interesat tuaja, të cilat do të jenë të dekurajuara. Në fakt, ju do të jeni të zhvilluar më vonë. Luani. Kjo është koha më e mirë të gjithë vitit për të filluar një program shëndetësor. Të qëndrurit më aktiv ka për t'ju dhënë një shkëlqim tërheqës që është shumë e vështirë që të rezistoni. Do të bëheni si një magnet dashurie. Më e rëndësishme është të ndiheni më mirë me veten tuaj. Perspektiva e gjetjes së një pune perfekte do të jetë e pamundur, por do të bëhet sfidë shumë emocionuese. Virgjëresha. Lajmet për një angazhim ose lindje në afërt do të zhvendos një zinxhir festash. Përqafoni këtë frymë festive edhe nëse nuk keni ai që e keni të prekur drejt për drejt. Nëse jeni ai që po hyni në një aventurë emocionuese, qëndroni i qetë. Mos humposhni nga të gjitha ngjarjet që kërkojnë vëmendjen tuaj. Çdo gjë bëhet në kohën e duhur. Peshorja. Për jetimi një jetë kuptim plot në shtëpi është fokusi juaj. Nëse kjo do të thotë që të zhvendosësh në një zonë të bukur ose të përmirësosh marrëdhëniet familjare të tensionuara, bëjeni. Gjëja e rëndësishme është të bëni një ndryshim që keni menduar për vite më radh. Nëse keni patur një fëmijëri të pakënaqur, ky nuk është i mallkim, por i forcë për të ardhmen tuaj. Akrepi. Kjo është koha më e përshtatshme për të nisur një fushat promocionale apo dhe një blog. Ju keni një mënyrë bindëse për të komunikuar që tërheqë një audiencë të për të madhe. Në vend që të ndiqesh nga një turme e cila do tjetë jashtë targetit tuaj, duhet të ofroni një alternativ shumë më freskuese. Shigjetari. Një pun fitim prurse do të bjerë në prerë. Pagesa më e lartë do të bëjë jetën më të këndshme dhe do tjetë gëzim juaj. Jeni shumë të mirë në perceptimin asaj që të tjerë duan për të ndjerë rehat. Duhet keni më shumë maturi në këtë rol. Duhet keni kujdes kur postoni me vërejtje në rrjetet sociale. Bricjapi. Qëndroni të gatshëm për t'ju nënshtruar një transformimi të thellë personal. Ka ndryshim që do të filloj brenda dhe do të rrezatoj por dhe nga jashtë. Gjithashtu do të filloni të monitoroni mendimet tuaja. Dhe trajnimi me dashuri do të jetë në kujdes dhe respekt dhe do t'ju vëjë në një teren shumë më të lartë. Zonat ku keni luftuar dikur do të menaxhohen me lehtësi. Mundësitë ishin të pakapshme dhe do t'ju jepen papritmas. Marrëdhëniet e tensionuara do të lihen më një anë. Ky është lajm pozitiv. Ujori. Koha e kaluar duke shpenzuar është terapeutike. Në krau tjetër, është një person shumë social pranë jush dhe do të jetë rreth njerëzve të cilët do t'ju konsumoj pak energji. Largoni për një moment në një vend më të qetë. Një vend që ofron pamje të mrekullueshme dhe do të ndryshoj perspektivën dhe logjikën tuaj. Në vend që të përqendroheni në detaje të vogla, do të filloni të përqendroheni në pamjen e përgjithshme. Peshqit. Rezistojni tundimit për të izoluar veten nga turmat. Bashkimi një aktiviteti grupesh do t'ju bëjë që të mos i merrni problemet më shumë seriozisht. Nëse nuk jeni sigurt se cila organizatë duhet të bashkohet, mendoni të përfshiheni në një organizatë banjërsie
që është afër zemrës tuaj. Jo vetëm që roli juaj në këtë grup do të fuqizohet, por do t'ju vërë në kontakt me disa njerëz të bukur. Të punoni së bashku me shokët e tjerë do t'ju jap një shpresë akoma dhe më shumë për të ardhmen. Ky qëndrim pozitiv do të tërheqë dashuri, para dhe mundësi kreative.